Mosvotimi, mosvotimi... Po, po, po në ankth zonja Osmani sipas jush? Po, mosvotimi i qeverisë nga partitë opozitare thjesht është m'u korit. Kështu bukvalisht koriten nëse s'e votojnë. Pse ta votojnë? Për shkak se ju ka tregu qartazi që i mund kur don. I ka mujt, s'ka nevojë me përsërit, i ka bo blozht. E dyta, mosvotimi i buxhetit do të ishte gabim fatal nga ana e A nuk dallojnë këto partitë orientimet e tyne? Jo, more, jo. Pikëpamje të zhvillimit vendit. Problemi është vendi është në rrezik, tash mosvotimi i buxhetit mund ta çojë vendin në kolaps. Mund të kemi pastaj edhe probleme të mëdha sociale në këtë farë vendi dhe automatikisht bëhen bashkëpërgjegjëse edhe partitë opozitare. I bje kjo nënshtrim ndaj Kurtit? Por, jo, s'i bje nënshtrim në këtë rast. Pse të votojnë një buxhet që e idon zoti Kurti? Mosvotimi i marrëveshjeve ndërkombëtare. Që sipas opozitës nuk është buxhet. Pa i ka votat ashtu kështu. Po, dhe. Pa i ka votat ashtu kështu. Veç koritën nëse se pa po din. Mund të, të mos e trajtoni si koritje. Po pra. Po pra, sikur që janë korit në zgjedhje.